janë themelosit e syrit e poblit, vetë Zoti Kurti, por në të njëjtën kohë edhe Glauko Njusi, që janë dhe familjarët e tij, që është një organizatë terroriste që ka planifikuar të vrasë njerëz dhe në mesin e tyre ka plagosur Azim Vllahs. Kanë themeluar organizatën terroriste Syri i Popullit dhe kanë përpiluar edhe deklarimet edhe agjendën dhe programin e tyre. Shumë thjesht kjo i bie, kanë përpiluar lista vrasje, ish kryeministri dhe kanë themeluar organizatë terroriste vrasëse dhe kanë vepruar. Do të lasëm edhe për sulme terroriste të Syrit të Popullit me individ, familje dhe institucione. Do të lasëm edhe për diska tjetër Albin. Para qytetarëve të Kosovës, do t'japësh përgjësi si greu i organizatës terroriste Syri i Popullit. Njeriu që e frynzoi e motivoi organizatën terroriste Syri i Popullit, me fokus të secilës ishte neutralizimi i rivalëve politik deri në shkollën e eliminimit përmes atentateve. Më vjen mirë që sot pata rastin që të përgjigjemi në të gjitha pyetjet e prokurorës se cila ka marrur këtë kallëzim penal, edhe i cili unë kërkoj që të shëndrohet në akt akuz ndaj zotri Thaçi dhe zotri Veselit dhe në këtë mënyrë të mundësohet një proces i drejt për deklarimet e rreme nën betim që i kanë dhënë këta të dy. Ata kanë synim politik që duke e konsideru lëvizjen vetëvendosje si kundërshtar politik të bëjnë kësi mveshje të veprave të rënda penale përmes deklarimeve të rrejshme, ashtu që ta eliminojnë pej skenës politike,